don tash dizajnimi e bëhet edhe një ngarkesë hala më e madhe këtu. Do të rrezikon edhe më shumë banorët që janë afër këtu. Emeton pluhën tirit. Ka zën emet any dust. Edhe për ata është një ambient shumë i pastër. Therefore is more cleaner, much cleaner than. Edhe për punëtor, por edhe për rrafitin. For the neighborhood and also for the workers who work here. Është një idencë jonja. We are now in the process to review the different options and see what is the best option to treat these different chemicals. Kastrioti komplet është, po dinë që është kjo erën kanë hapsinuar puna kastriotit, se është është... Edhe i kemi marë parasysh, edhe djekët e kastriotit. Nuk e të kanë hapsinuar puna, apo. E të shqipto vjen kjo pjesë e interesantë. Në tamë, qka përdojnë e bo është me shrujtëzu këtë lokacion e vjetër,